Përshëndetje, unë jam Lëritën Krasniqi edhe këtu janë përgjigjet e mia për After Party. Punoj fort. Çmenduri. Kënga. Së bashkë. Single. Shqiptare. Në Kosovë. Dhe mendin. Darsa të të. Qef para ushimit. Fitore. Ilje gjatë. Dyre. Muj me realizu të laseni që s'ku mujt me realizu në të kaluan. Nuk jam në lidhë me Larsa Pipi. Ju ma gë, ju përshëndes të gjithë për faleminderit që në ndiqni edhe për dashuri, kështu që në ndiqni të kanal YouTube Luana Vjolca.